Shqipëria merr zyrtarisht drejtimin ose OBE-s për vitin 2020. Nga Bratislava, kryeministri, njëkohësisht ministri për Evropën dhe punët e jashtme, Edi Rama, e ka quajtur hap historik. Pavarësisht sfidës, ai shpreti sigurt se ose OBE-ja në ndrejtimin e tij do të jetë i suksesshëm dhe do të bazohet në dialog, demokraci dhe të drejtat e njeriut. For Albania it is a historic moment. Për Shqipërinë është një moment historik. Vizioni ynë për drejtimin e OSBE-s do të jetë i bazuar në tre shtylla: së pari në çështjet bazë të drejtave të njeriut, siç është besueshmëria, siguria, integriteti territorial dhe paqja në Europë. Së dyti, mbrojtja e demokracisë, si edhe puna e OSBE-s do të jetë lidhur ngushtë me njerëzit. Shtylla e tretë do të bazohet tek dialogu, pasi ka ende nevojë për të krijuar besim mes vendeve. Pas përfundimit të tryezës, kryeministri në shoqërinë e ekipit shqiptar thekson se çfarë përgjegjësie kanë marrë përsipër. Tani e keni qartë që çfarë është kjo? Akoma jo. E keni qartë që çfarë lloji mali duhet me mbajtë në kurisë, kështu që me sa duke drejtimin ose OSBE-s, Edi Rama e ka marrë me sportivitet, pasi më herët në video në publikuar në llogarinë e tij në Facebook, kryeministri shfaqet me këmbët mbi tavolinë, duke i hedhur një sy të fundit fjalimit të tij. Fondi akorduar nga buxheti i vitit 2020 për drejtimin ose OSBE-s nga ana e Shqipërisë është 4 milion dollar, shifër kjo e pamjaftueshme sipas vetë socialistëve.